kushtet klimaterike kur nuk varen nga njeriu. Reshjet e të borës dhe stuhia që erdi bashkë me to, është një dukuri që nuk ishte parë kur në Elbasan. Tani besoj që bëhem gjithë dakord që në një kohë kaq të shkurtër ne kemi arritur të zhbllokojmë të gjitha qendrat e njësive administrative. Në këtë moment që flasim bashkë, ka përfunduar hapja rrugës edhe për në Labinot Mal. Kam qenë në kontakt në fakt edhe me kompanitë private të komunikimit telefonik, sepse për shkak të bllokimit të rrugëve ka pasur problematika të funksionimit të sinjalit të telefonisë celulare. Por do kjo është çështje që është superuar në pjesën më të madhe të kabinave të transmetimit. Ndërkohë që me kompaninë OSHE vazhdon puna për rikthimin në rrjet të një numri abonentësh të cilët ende kanë problematika, por ky numër nëse të dielën mëngjes, numri ishte rreth 24.000 abonent të cilët kishin mungesë të energjisë elektrike. Ky numër që flas në këtë moment që flasim, numri është rreth 374 abonent. Pra është një numër shumë i vogël dhe puna vazhdon për të garantuar që energjia elektrike të shkojë në çdo familje. Unë nuk dua të bëj krahasime sepse njerëzit din të bëjnë krahasimet, por të njëjtat kushte atmosferike kanë qenë edhe në vende tjera, madje edhe pranë Shqipërisë. Edhe atje janë bllokuar rrugët, edhe atje janë bllokuar autostradat, kujtoj këtu dje është bllokuar autostrada Selanik-Athin për orë të tëra, por i vetmi dallim është që askush në këto vende nuk bën politik me fatkeqësinë. Ne kemi fatkeqësinë, kemi një opozitë që gjithmonë bën politik me problematikat që sjell Zoti dhe nuk i ka në dorë njeriu. Megjithatë, ajo që na takon ne është të vazhdojmë të jemi në kryet punëve, pastrimi rrugëve po përfundon, riparimi i dëmeve energjisë elektrike po përfundon, dhe ndërkohë që për familje si kjo që jemi, familja Shuli që jemi sot tu, detyra jonë është të qëndrojmë pranë, sepse sikurse e kemi thënë dhe besoj që të gjithë e dinë, Partia Socialiste e Shqipërisë në këto zgjedhje nuk ka ala të tjerë, përveç këtyre njerëzve të pjesë të zakonshëm, të cilët kanë besim se ne qëndrojmë angazhimeve tona. Dhe për ta mbyllur me një pyetje politike patjetër, nëse ne konsiderohet e fortë, pyetja është: gjithmonë gara në qarkun e Elbasanit ka qenë konceptuar si e fortë, dhe në fund edhe në 2017 besoj që përgjigja ishte ajo që populli Elbasanit i dha. Dhe një gjë duhet të dini, populli Elbasanit nuk gabon kurrë në zgjedhjet e veta. Faleminderit.